E keni parë të gjithë, Kiara Tito, dikur aktore në filmin e njohur shqiptar, ja për kë bëhet fjalë. Duke se moderatora Kiara Tito ka dashur gjithmonë ekranin, madje fillimet e saj janë më herët se sa që kemi menduar. Të gjithë u fokusuam tek rrugëtimi i Kiarës pas pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP, dhe njerëzit e rikujtuan herët kur e kishin parë në ekran, mirë po me siguri nuk e kemi llogaritur shfaqjen e saj në filmin e vjetër shqiptar, Pesha Gruas Time. Kjo është një komedi e vitit 2002 nga regjizori Ajan Culiqi. Kiara që ndonë në prejnë e aktorit, ndërsa kamera e fokuson her pas her